Kosova voton në zgjedhjet e para parlamentare në njën e jetimeve për krimet e luftës. Kështu transmiton në rriti televiziv Euronews në një raport kushtuar procesit në Kosovë, në të cilin nuk mungojnë vërejtjet për kreun e qeveris Hashim Thaci, konkretisht mbi të kaluarën e ti. Ka shqetësi me evidenton Euronews se kërë i ministri Thaci ka që një përfshirë në trafiku në organeve gjatë luftës e Kosovës në vitet 1998-1999. Këto komente Euronews i bënd duke ju referuar kërkesës u Washingtonit dhe Bruxelles zyrtar për të hapur një gjukat speciale për të hetuar krimet e luftës në Kosovë. Gjithashtu, rjeti prestigjos të kson se kreu i qeverisë së Kosovës vje në këto zgjedje pas akuzave në rritje për korupcion, nepotizm dhe me një papunësi në rritje. Si pas Euronews, në këtë proces, lëdëkoja si pas sondajëve është shumë pram për të por partia e tha të mund të kryesoj me një avantaj të lehtë. Me gjitha të, se të gjitha partit kryesore opozitare janë zotuar të mos bëjnë koalicion pasë zgjithor me pëdëkën, pasë të gjashtë viteve qeverisëse të ashim thacit.